shija e mirë. Është po ashtunduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila t'i vez krejt receptorët. Ta rënqedh trupin dhe të vjen pashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bin magji. Takon veten me secilën prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosh të mendosh për ryllshën dritës. Ngjan vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuari pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqën që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije pa rezistueshme. Vipa Chips. Shikues të ndërruar, ju përshëndesim si zakonisht gjithëherë me emisionin ton Vlerat e Folklorit në televizionin Festina. Kësaj radhe, për dallim prej emisioneve tjera, jemi me një arhiv të folklorit të ruajtur nga zotni Shevqet Gjoshi nga Stankovci, i cili jeton në Prishtinë dhe një karakteristik e veçantë me materialin dhe arhivin e tina që i rallkun e gjon edhe e shef, me kongë cilat i ka rujt edhe i ka dosh, septe i ka dosh për shpirti, pastaj edhe i ka rujt në arhivin e tina, në njërat ndryshme, shka i gjithë materiali në vazhdim dhe nga të regon Shevqet Gjoci, mirë se të gjithë më lodën tone, me gjithë këta musafir që i kje son të këtu. Faleminderit për respektin. Faleminderit. Une i kam pa në Facebook arhivën tone me kontar të kënu këto luta femija tjerë edhe mboni për shtypje këj material që spoku del në opinion asa muj mna del sepse ka vlerat mloja. Të lumët. Faleminderit. Qësh me shnet, e qësh me familje i lumëtën, edhe gjithërin dërumë se e kënderuë, jo vetëm komptarët, për e kënderuë dhe folklorin komptarët. Shpresoj edhe kombin. Po, folklorin komptarët, lidhët asë. Të mon e kënderuë, edhe në vazhdim ti do të nga tregojsh këtë punën për cilin një me orë. Po, ju plakë, më rëzimën, për s'po mojnë a menë, po ku me kalëzua. Bolë, manë menë, ti manë menë, i ke mojnë menë. Falemderë shumë, në vazhdim, është biseda, pastaj edhe komptarëve javlumë rrallë. Prezëm të nej, nësa kërte të të sante këtu. Komptarë, veçën arjetë e përshëndesin mërësifën, si gati këtë që në kuhën e furtë e ku në kaluë me ta. Bravo. Atë, ku sa jëmë ku, që shme thonë, në rininë temë, Po. E ku më kalu me ta, me Sefer Bujupin, qysh ma mirë, me respekt, që i kanë duhet, ose mune e ka që u Petër Pezes, Brahimin, me kërë temin, një nashku e këna morë maktofonin e tyne për me incizone. Bravo. Se mora temin, që ashtu thesha mes për pengoja ata në Caradhu, kur në tërpje se ju në Caradhu. Ta kanë kuptu shpirtin tonë. Po, që e gjithë, kanë kuptu. Ta kanë kuptu shpirtin tonë. Edhe gjithë mund, Brahimi tyne, Nuk full shumë, veç më bajke me kry qitë e maktofonin. Bravo, ju lumët. Ata e natë botë, po ju qofë lavdi për vepër në lëpunin që kanë botë gjithë. Respekt, lavdi. Lutfi së të ugu, po me lutfi jenë zgudzojnë me livdu shumë, që jemë në meqë mërë e jenë në lëpë. Ani, bravo, falemderit shumë. Veç e respektoj shumë. Respekt. E ka dit lindjen, për që ta e prezentuva pak, e ka dit lindjen sonde. Pej brezit tri. Mes televizionit, me nërkosh, respekt. Isholla, edhe që ka që ma shumë. Edhe tjera shkujt për shukë, me kungë, me... Falimderit shumë lutë. Po, një veçan tje ko luta. Bënit fa pua një herë t'i shka, mu me se këshurë për mropa. E kom vrejtë. Ja, ti mos ki. E kom vrejtë. Ka thonë pua veç kërë flash lirë. Bravo. Edhe re. Femini shifësin që 30 vjetë jena bashkë. Bashkë. Mas pokëti. Po. A në kuhën tjeta, sa në kuhën to, nuk e di, veç unë e s'kam ankesën to. Unë e kam të shpirtit. Lutëm s'far ankesë, pse ankesë? E për tash, dikmune e pilqe, dikmune si pilqe. Po, kërkujna... Jo, ashtë ta ma gjithkujnë, po mje pa. Ja, ja. Për respektur për një Shevqet. Shevqet Gjoshi. Urdo, gjithë. Tregona për kitar hive në tone të magnetofonave edhe të inqizimeve tua, kur ja ke fillu, qësh ja ke fillu? Shiko.
Unë e ku fillu në vitet e 70. Po para këtyne, ty ke dasht kongën gjithëherë? Da, normalisht, si fëmi unë e ku ndresht kongën. Folklorin? Folklorin. Pi cilë këngëtarve i ke dasht mas shumë? Po, këngëtar të shpijetit i ku mpo Salijin e Ferizin edhe Mleqonin. Vitesem Mleqonin? Vitesem Mleqonin. Bravo, bëse një mere kem të sotë. E ditë një bëse një mere për këtë për shumë mirë. Hate spjekon e pak, një kongë që e ki mara këtu kur ke marë sefte. Sefte, ke kongë në kralë një kuvëllës që e kënën sali i vetë. Shona pak, shona pak. Pre kujti mure këto kongë? Këto e ku morë drejt për drejti për incizusi që i ka bua për Sali Bajramit i suflati i kajt i Lashkadrenusit. Orë që Allah ndekë? Ja, ndekën. Ndjes post. Ndjes post. Respekt edhe për të. Respekt. Falim njëre që me i rujtë të gjona, tash do të vim të e pjesë që shi ke rujtë. Ke vazhdu me këta magnetoforës, kë stila po kjo morë këtyne? Para këtyne. Para këtyne? Para këtyne i ku morë kongët për i originali që i kanë qizue të mirit e të smonet. Po? Për tyne i ku morën. Kongët e tyne. Para qësoj në qëtë. Para kësoj kongët. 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 Për i bivet sefës. Për i bivet sefës. Për i mirit e të smonet. Në ndërku atë një ku morë... Cëllat kongë jenë kongë të mirit e të smonet? Jenë kongë De Mahmet, Avdil Kasap. Këto kreshniket që i kanë bashkëllu dhe... Jo, në të kënë qizim si në kohë, ma vonë një në kohë, ma vonë një në kohë. Shkëm të magnetofonat, këta magnetofonat të tipat e matë hershmet, pas të e ke vazhduti me tjerë magnetofonat... Një seri qizim magnetofonave, këm shtjere i këm gjujt. Pa këm e thonë një seri, pa dy. Që i ke gjujt, se i ke gjujt? U amortizun. U amortizun. A ke punu në atë kohë me bateria? A kanë posë magnetofonat dhe bateria? Po, kërë ku mojtu në erë 70-in edhe 712-in Filipsin, i në qizimit kërë bashkën për i gujës, këna bo me bateria. Me bateria? Me bateria. Pa rrima? Pa rrima. Etash, ti këto përveç që i ke dosht kongën, edhe magnetofonat që i ke mledh kongë prej të tërkujt, vetë kur ke në qizue? Vetë kur me në qizue, edhe parë vitën e... Për di shka me thonë viti 79 në kongë dhoj dorës me nërvlatë të Sefer Bujup, jenë kongë djeltës e Mleqonit. Kushe kushe në kongë? Jenë kongë i Mirë, Osmoni, Ibrahimi. Aty u kongë dhe Bajrushi me grupën e vetë. Ma vanë u ka ordën edhe Ferizi, Alia, etjere, etjere. Jenë dorësë me modë, a? Dorësë me modë, jenë kongë. Aty ke një familje, të një familje? Po, familje. A ke ndegju për Sefer Bujupin? Po, më ti është farë, a qëka të lidhën me ta? Doj, dhe kam ata. A doj, një pëtyne? Një pëtyne. Aty ja ke fillu? Aty e kumë fillu. Edhe ke vazhduhe? Po. Edhe në dhe në imerit të të smunit, ku minë qizuhe. Po, a? Po. Drejt për zdrejti? Drejt për zdrejti. A kanë kënu ma mirë, kër i kënë qizu? A kanë kënu ndarë së ma mirë? A, të në bilbyllat në balë që është kënu vetë. E di, pahile kanë kënu gjithë herë. Pahile, mëllë, tamë e në kënë gjithë mënë. Kanarina e në kënë gjithë mënë kënë. Kushtrim i luftës e në kënë. Këta më këtë të unë atjerë, tipa tjerë me rota. Me rota i këmë posë për pora, e në kënë Grundinga, 106, 141, 142, 246, 248, për tani nisen mu amortizua, i jeka rronë lidhje i mura këta tash për tash nuk e se janë numër një. A më në denë, sa orë i kje të inqizume në këta magnetofona? Po, unë i kam... Sa orë? 300 kaseta, qëse? Gjore, gjore shka ko. Po? 300 kaseta? 300 janë, ki e 6 uër, ki 4 uër, ki 8 uër, për që ty një. Këto me shirita? Me shirita janë. Me shirita të marë. Po, këto janë me shirita. Unë përshkoj minimumin 50%. Po?
që do janë 6 orë, do 4 orë, do 8 orë, po shkojnë me 4 orë, ose 500 për morë. 3-5, 15, 1500 orë janë qëtu. 1500 orë në qizim kje? Në qizim, veç për qëtu. Plus të dvogla? Plus të dvogla, qële atje ishe. Cilat janë atë dvogla? Qële që atje? Qële që atje? Hajde të shpallos me arhiven të na undë. Unë të largona pak prej kamerës. Edhe... E, kjo lutë nuk do në komentë, burra. Gëllo, gëllo. Nuk do në komend kjo. Kemi edhe këtu. Tash vjen kamera edhe atje. Po shkru në Bajrush Doda, po shkru në Marash Krasniqi, Augustinuka, Tajra Ashim, Tajrë Drejniza Ashim Shola, Sali, Selman Bola. Selman Bola, po. E tash na i shpjegon ti edhe prej cilë këngëtarëve ke morë. S'po thëmë mas shumë ti, po prej cilë këngëtarëve ke morë. Ka pak, e pedikuj ma shumë. Ja, për ma shumë, qërë ka edhe këtu kaseta. A dhe tua... Këtë një 2-300 cua pa janë. A, va, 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 va. Kretë me kongë janë. A, va, va, va. Kretë janë trujtë në mirë, bojnë mirë. A, pilqeja ty? Po, po. Ma mirë diçka. Po, va? Po, va, va. Shefqet Gjushi. Shefqet Gjushi. Kamera po i gjiron, na bisedojna. Fal. Kështu, kretë këtu, a ke mujtë me morë një qmim, sa të kanë kushtuë? A vetë i ke financu? Nuk i kumë financu, nuk i kumë logarit ashtu kur, se i kumë djeshtë nësë më ka interesu. A ju, a? Ja, absolut. Kjo me vullë. Asë më ka interesu, sa po kushtanë. Kjo me vullë. Me vullë është. Me vullë se delë prej shpirtit. Dhe të trokat janë, që kur me këmë të suat, të atë janë 40 vjetët, 50 vjetët, e këmë trokë qëto. Qëtu dhe shta me dhe? Qëtu, qëtu. Dhe mon, mbi 50 vjetë dalin... Veqë, troka janë në kërë së dalë kur. A ju? Kur në kërë hesë. Nëse më ka vëjë për kërë, e ku me në qizu një a dy, e ku shumëzu, e ku morë kupjen. Po, për kretë këtyjnë, urna, urna, falj, urna. A, tu është ka i ku më para po për garkim, kur se kanë po asë dherën e burrit. A ke mujtë me mësu, mira vegle, sa me knu, a i dikon për me ashtonë? Kretë i di, unë është të rënë, se di veç e di të cila fjallë ka metë ka natari. A o që ashtu? Dhe mund këngëtar do të më rujtë prej në dëgjuzve se... Ja, vëllë, e di shumë mirë ku e gaboj, edhe e di shumë mirë ku e lëshoj penin, e se aqiti fjallën ku duhet, a po, a? A kthej mira, se kthej në fund të mirë. Bravo, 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 bravo. Me full, duhet shumë këtu me full. Ma herët luta e përmeni, tha, për punën tonë, nuk mjafton një orë, apo gjysë orë. Duhet shumë me full. Po mbi gjitha qyshi ke rujt burën për këtë kohëna, në për këtë rejime. E, në rejime, ma ke bu një pyjtje që halom dhe më shpirt. Hajli kohët, ishala. Une, kongë të kumë posen, për jo e gjinolit, handi balijes, krej që kanë kënu sali e feres. I kumojten, dy jo avdit, më këtë fone, trof kanë në dhe në sefer buju u pëtë një kua, tani ju mdallin, i kumë prunë Prishtinë. E i kumë inqizu krejt atuar gjinolit. Ta në natë me kanë vjedhë dikun 18 troka të loja shirit, atë noj me kongën matë mira. Ti kanë vjedhë? Mi kanë vjedhë, në luftë, në luftë. A në luftë? Në luftë, në luftë. Gjatë luftës? Zesh gjatë luftës e kështu, ja. Gjatë luftës mi kanë vjedhë ato, po deshte i zoti, ham dhja apet më ka kompletue, me ato shka ka po, shka i kanë pështu, do vena që i kumë qitë kongën të në të dëshru, i më shku i kumë morën. Po, a ke pos edhe probleme, se nuk kukon letë mi mojtë, e që pa ti vjetë dikush, po prej sisteme dhe ndryshme, a ke pos probleme? Jo, se nuk jëmë reklamu hisë fort. A, nuk jë reklamu? Nuk jëmë reklamu ato... I ke mojtë për veti, i ke mojtë për shokë. Si i mbyllu, në kështu shështit në mbyllu. Jo, nuk e kumë pos atë probleme. Kretë të që i ke bo, sa i e vetë, apo të përkra familja, të ka përkra familja në këtë punë, e i ka armërzi... Njo më kanë thonë që... Pa përkrahet familjes. Kënë thonë përja japë trokën filonit, e mërë majtë shpejt që atë lejë që përja e filonit. Qysh? Dhe është përdu më janë do kongë filonit, apë dhe djohet madhë këta e gjojnë. Ka le e mërë një denë shpi trokat atë përja japë filonit, shpërja japë filonit. Me shpjolla kongët më janë onë. Po dhe? Për janë me thonë ju atë kre A, dhe mund, edhe ata pajtorën me ty mirujta? Kërës jenë përzinë punë të amë.
Kur. Bravo. Nuk muj me një dhu as kur gjon. Ta është një udë modeste një udë. Shësnia po të vinë këngëtartë? Po. Mua vete... Po, vëllaj. Po kënujnë? Po kënujnë. E, po... E, mirë po, astë të herë që ka shku qërja Gdallash, që me thonë, po bje këngëtara, po shkujnë këngëtartë, a sen, po kanajtë ashtu që shukoj e je. Nuk janë se nuk janë pregaditun për ne atu dhe vërtë, të edhin ku lindin fëmija në qytetë, që shkujnë senet. Shëf që gjushi me prejarë dhe prejkajt? Nda jena, sanë kuhë që ne me Goleshit edhe Komoronit. Komoronit. Stankovës vend lindja e? Fazi Greqirësit, po. Bravo. Hajde të regona edhe pak dishka kështu. Qysh për të kongë, të jemësu me kongë të vjetra burë, originale. Veç autoktune të bashme. Originale. Tash kur po i nim do kongë, që po i klojnë qëto kongë, po i deformojnë ka pak. Qysh për të duket? Halo nuk i kumë përzi në arkiv. Ja, qysh për të duket kur për i nim? Ja, për me vlerësu gjokën e dëshmurve, s'kem qare, pa shku nga drejtim. Ja, i kom pjollin të folklori. Kongë të vjetra të që i ki t'inqizume, prej kongëtarve të mirë, dhe kongëtarve me rojë, ta shpinin që ato kongë prej kongëtarve matëri, po pak pej shkurtojnë, pak pej binë kvote, që shpërdo këtë tyre. Abre Gjeme, kam përgaditun këtë pytje, po nuk gudzoj se i tu pjo ofendoj kongëtarve. Jo, ti veç që shë e vlerësën vetë. Veç tu da që pjo ofendoj. Jo, mi ofendoj. Kshilë është kjo. Kshilë është, po dhe ta din kongëtarë, tonë. Qashtë, pamë. I përshëndes kretë. Qashtë, pamë. Edhe i du kretë. Qashtë. Vesh kua arshikia salijit e ferizit, më starajnë vetën, ja sefes, ja selmonit, ja tajirit e... Kretë është aja kvaliteti, po e kom fjollu të tekstet. Po tekstet nuk i kanë lujtë, edhe sot tekstet nuk i kanë lujtë. Do do pi lujtë ka përta. Ja, tekstet, ja. A ranë një fjolla dy i pështën për sogojtë. Jo, vëllë i zëngjirë është, a zbëmë putë. Ja, tekstet mirë për mohen. A fëm, se kom fjallën në veçantë, po në përgjësi po ta fjallën të rapsat. Qështu? E tash, ti këto i runë me nostalgji. Ta morë mi shamull, më thonë dikush, muzej mi dhonë. A japti në muzej? Jo. Qytetit? Jo, vëllë, kënë kë fazle kushin është i bibliotekës qytetit, aty në bjamin ka upen. Por nëjse? Jo, e këmë refusu. Po t'i ka lipa? Po. Unë t'kisha preferu. Po, për më të rujt, jo që i stirujt familja, larga soj s'po dollë me anena, po për me pas një historit pavdekshme, ti, arhivi është institucion i shtetit, i cili... A te më dhe në lojt, ja këmë dhe 447 kongë në Institut Albanologik. Po, a? Po. Ja kom dhe sefen, krajinat e sefes, një 6-7, kom dhe krajinat e këtyne djelve të sefes. Këtu të ishte me dola, po të vizitojnë ty njës kompetent që në të plamisht muzikës, historisë. Kështë me thonë të respektuve, ja kom qëtë një USB, ja kom dhe USB me 447 kong për institut. Original kong. Që ato që shi kam une. Kjo është pasunie e modhe. Qato që është... E, mo, jam e shgëny, mos dhe t'i jakë kërkuna. Se ndë gjuva, se kë i bibliotekës ka dhe unë i fund Amerikanë për me mdjetë folklorin shqiptarë. Po? Baj nuk e rejt atë tërë që tu jenë konga, 5-6 vetë këna biseduhe, bile shpenzimet më me hjekë. Se u dashke me nejten me ta më spokti 2-3 mujtë ditë për me adho në rinjë që i zimë. Nuk rokën atë tonë heqë. Në përthojnë e shala, ditë mira kanë ardhë. Rinë që zimë. Ditë mira kanë ardhë, e shala do të kemë kujdes. Kush është i gatshëm, më ju më gjëmi në që zukë për institute, nuk janë ali. Jo, a? A, karkivin të amë absolut, zvjen shpreje, jemi largu. Bravo. Ani, jo, me largu jo, po... Edhe kam bindje, që edhe djelë nuk e hupin. Nuk po thome që e hupin djemë, po për me jetu në publik, mu po në publik, mu vizitu. Eq ma larkë se sot ja ku mbo pytje që tina, i njipi është. A njipi a? Bravo. Ta shka ta mërmenja ty me talonë e ty arkive në tamë me këtë që të kongën e të folklorit, a erunë të.
Ajde, a ki diçka të bëve sefes? Kam kasefa. Sepse të gjoshi? Falë, gjithë. Salje Fereze, po. Aleje Ise, po. Bitesefese, po, Bërësh Dode, Augustene Rezablase, po, krejt. Halona i një tjetër. A dojnë mi të mostru pak mi të gjua. Halona i tjetër të bivetsefes lipa të shka. Bivetsefes sa të dush, hajde pak, lëshona, pak. Lëshona pak bivetsefes. Rasesh me s'ki Talil Cervadikut. A, shumë të mira i kam Talilit. A, e shumë të mira i ki, po... Qitu... Qitu duhet me po bive të sefë, qitu janë. Mile po ta qeme ta qitën njo sefa me osmonin. Ani? Ha? Po mëre? Sefa me osmonin, i meri me osmonin. Edhe me i mirin me osmoni, për kur të veçanë sefa me osmoni. Talinit Hysenit? Kreti kam atu, kreti kam. Kapak. Kreti kam atu. Thank you.
Si e ka Osmani ta shpëqisë. O, e nane që atë bashkë mirë kje, bre. Ta shpëqisë, po që e mirë, po. Po që e mirë, po. Po që e mirë, po. Pacaj merë, falemderit që jeson të këtu musafir në konak të Shefqetit, po dhe musafir në emisionin tonë. Amo, pjesërisht jemë emisionin, jo krej se për me bo emision dhe të marrë të te, kismet për ty e. Po na kalëzën pak e vrejte, qka vre materiali ka Shefqeti. Edhe kjo falenderu shumë të imose prej juve vlazin lakit ju. Jam dëshmitar për atë shka tha Shefqeti. Kam edhe fjallë edhe ma të mira për ta. Do me thonë, jo me jashtu. Jo, me jo ka një më abeti. Po, Shefqet Gjoshi e ka bo një punë shumë të madhë. Jo vetëm për neve, do me thonë, ne si vlozën. Për gjithë rapsat. A konë, ju ka konë tash, mas të më prej këne tjertë, kur shka morë konë, kur shka morë. Nuk ka konë një laskuc, një morë kongë të mi shpërdzu kjo kongë. Qarështë. Po i ka morë, shka i ka linë, shka konë në drunë, në zemër në vetë. Vëllitën e vetë. Kjo ka deshtë folklorin gjithë morën. Ku e përmeni Sefërbujupin, Shefqet Gjoshi, një salerat kofësi e konë, pirat kofësi. Sëdre Rama, babaj Rahma Rames. Unë për këta, së këmë posë mundësi në është ta veç, valohi, ko gja shumë isha shkri, e së mu edhe me avë këthy bëllë këtyne. Shumë jam mirë njëfës, me falenderoj shumë. Në gjysë natës mi pasë shumë fjallë Shefqet Gjoshit, edhe që aty në shkaj përmene që të tre, këta e nërë në bërtojnë. Pa morë parasysh, a për mirë, a për kesh, këta e në konë aty, nuk kanë kursy asë gjë. Shoqë i mirë, s'ka pasë. Se ka kursy asë pasunin,
valoj në kajnë me kërë nakat kina desh. Nuk ka konë pyqe me dhe më morë për pare. Kytër të ka shni me zërë me kënu. Jo me zërë për të më dhërë, po për të kalon vëzhet. Kalon vëzhet, nuk e pos orë, ato shkadin. Qashtë, s'kollar, nuk dollar. E falenderoj për gjitha, edhe lavdi që e marë këtë bagaj këto folklorit. Kushtë më shtë interesumë, konë pëndonë që e ku apamë këmë të bu. Shumë jo me njëzë për ta. Falemderit që e shumë. I Zotët dhashë për e qëtë. Edhe ta kalon bukën gjithë morë për se. Vepra e artistave në aspektin e kongës qëndran një pjesë të Shefqeti të pavdekshë. Dokumentarë. Ka për më marrë gjefin muhe që po t'je për me të nëru, jeni për me të nëru, po më marrë gjefin atë për më lakmi që nuk pëlshoj nere ndaj vjetrive. I falemdoj shumë, shumë jam mirë njës për të vëtë avëpsat. Shumë kanë bëjsh, po. Mo për do me thonë që të është me tonë njëri, po për me ngo, për me më mirë, po mës me mujtu në me akëthy kur, Lëtëvistovi prej mas lofte që 22 vjetë këmë përdojnë vla isha ma vë zotje ja këtërnë se unë s'moj me apërgohë s'moj me apërgohë para drekje gjonë mas drekje pasha zotje kur farë interesi për mje s'ka përgohë që me thua di hajre ta marrë me kënumë ta marrë dishka vetëm e që të të kalimët, po jam shumë mirë, jo se falenderoj shumë. Falenderoj shumë, shumë e falenderoj. Femini Shefsi, shka përna thutash edhe ti pak këtë muhabet se krejtve rapsat i lidh me këtë arhiv, i lidh tema, i lidh se profesion i lidh me një fjallë. Ju keni kultivu, kë ka të bu. Tjertë kanë kultivue, kanë prodhu, kë ka të bu. Kjo është një arhiv, Shefqet Gjoshi. One për Shefqet Gjoshi në kam me thonë shumë, po besej që shpejti për bledhe kjo për pak të li, one jam shumë e knaqën, jam me njës pëse e kam edhe ofër, edhe vetë tani me ma shumë se 30 vjetë. One e din edhe te se kemi bisedu edhe bashkë, one 90 ditë me ngu kongë sali edhe për e s'ka s'ni që une nuk i kina borë. E kam që ashtu programin shpirt në dhe t'yne që më do këtë certë prasëm, ta më kemi harru t'i shka. Ta shkur të mërmallë me ingua të kongë, se kënë nuk në e shrejt që ka pa të më latë shef, se s'ka faj, se nuk është letë tash mu përgjegjë dhe para kamerës, edhe me furi i për vetë vetën gjithë mund është të vështirë. Mirë po... është një realitet. E furi realitetin, e furi të vërtetën, na vim, gëjmë kongë tu, jo marrë dhe vetëm përgjegjë, jo vëshme kënu, po kur kemi dosh me bisedu për kongën, i mi lidhë kësë fare. Aty ku kanë lënë Salije dhe Ferizi kongën. Shpert nishtë dhe kemi thonë dhe thomë gjithë sa t'jem gjallë, bashkë për aty i tek nejën kongën pëdesejës. Po, ma të ri? Ma të ri, për thashin kongën bashkë, të këta ke posë dhe të tërsen, ke posë dhe kongë popullore, e kanë posën diapazon pak ma ndryshë. Edhe gjithë mund, kësërë të kohë mi kemë këtu e dy lidhje. Janë edhe tjerë kongëtarët mirë. Bajroshe, Augustine, Marashe, është problemi i djekre. Mije për në atë sistemin e programit muzikor, kër na bisedojmë, bisedojmë edhe për të tjera sene, se me basën Shefqet në lidhë dhe në tjetër punë, basën Shefqet e kam koordinatorë të folklorit në shëqatën për rrutin e strashikimisht kulturore dhe ullimtimin e sajna, edhe hatri basën Shefqet se unë s'kom pas bashkëmoni me Lutën. Jemi njohë me Lutën, po me fjollë basën Shefqet jemi lidhë me qëta dy burra edhe me Abdullikën, edhe i kam rapsat në shëqatë. Shëqatë ajo në përmlerë shumë senet tjera, po e kemi edhe grupin e folkloristikës. E tash për shemëll, më interesojnë
se lidhen që aty ku edhe une e kom dosh ma shumë t'i folklore. Qa ko me fërë një shka tjetër kur edhe këta bura e një ma shumë se një 35 vjetë. A që është du bëzë? Bile, bile, me Osmanin e ndirë këna nejë shumë se po ne i ke një fikip të Prishtin, në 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 të interesat tjera familjare me dë njerë që po ne i shumë. Po, është urlidhësi. Po, edhe jëmë konë të këta bura, edhe para luktes, edhe mas luktes, edhe me fërë për këta, me fërë edhe për këta, për në me kuha shumë e shkurë. Më së të argjojnë e shumë material sa unë të përbasin i mere. Jes kipë shka me argju se së në argjojnë kërë. Mi po jëmë i knosën të ashtë unë të të që një dhe që të burë. Batira kollina? Po, se... Ja, batira. Batirin e kom pokshtë për mes e kronit për më duke t'i kunë në me internet e se. Mi po është hera por që për rison të pëta. Edhe, qka do është ta me thonë tash pak minotitëm, dhe me përshëndet dhe duhe statutet i që kemi bashkë me Ferizaj. Në ndërport nuk e dija ke pos rast me takue Sherif Ramën. A, po. Basa Sherif, edhe u konë mje shtëri veglave, edhe u konë doktor, kashtanjev. Kashtanjev, po. Jetën greme, po. Pa nuk muj për shëndit edhe Sherif Ibrahimin. Po, atin që nga ka ik një të speksojit dhe që ke dosh të edhune, gjem kashtanjeve. Po. Kemi kënu një emision tonë. Po, po e di mje shumë. E kështu që du me për shëndit edhe krejt kontarë. Edhe pse e din tonën e më pak ta e që një kongë e din edhe ti. Po, qka është me vlerësu, njëna duhet me vlerësu, po qka edhe e kemi ma ta për të në, edhe tonë e duhet me dashtë. Duhet me dashtë, duhet me dashtë. E kështu që ju jam me një ose ty mas shumë të që ke orë me respektu pasën Shefqen, edhe me hullumtue kultivimin e folklorit të pasën Shefqen. Puna ti në, dishka bot, shkaktar se bepe në këtë bot. Une, jemi njohë pak me Shefqetin, pse kokë si bagajit të arhives nuk e kam ditë, ju të knu, po e përsëris edhe njëre, ju posh, e posh kamera pak telefoni, edhe e thira lutën, i shkrujta. Thash, a unë të akord me shku me ardhë, me bu një emision për umër, edhe qërshë edhe, edhe pi uve falimderit. Avdilika, që për nga thuti pak 2-3 fjallë? Pasaj merë, për të shumë për herë për se, këmë për shpirë, zemra, zemra, blurë, edhe në zionë. Bashkë shatorë. Avdilika, që për nga thuti pak? Unë e basim shetë e kam bashkë shatorë, është rjadë për një familje shumë adetore dhe këntore. Kur kom marë së pari hedhe, kom pokit bagajt fëkljurit të une, jëmë që ditë, me thonë drejtën se, unë më ban një më njofë që kjo është këtë gjatë dhe kohë që është i dalën kjo. Në Prishtina? Po, po edhe në që thati për mes kamerave që shtu. Aha. Edhe këm po, edhe këm pas shprejt dhe shiren, edhe në për mes lutës, se su në gjojnësha numër në telefon, këm arrit në orte kjo edhe kërë këm po këtë studio këtu shumë, shumë të mirë. E posër? Një mes shumë i habitë. E posër? E posër edhe e posër? E posër, e që është me honë një arhiv shumë me vlera. Me vlera, bravo, Avdilika. Qka të lasëm në ma shumë, dashë e fërë në e këta kolegë. Falemderit që i sonë të këtu. Të rej suksese, pas e shetë. Falemderit, Avdilika. Shola, kur nuk plokësh, gjithmon jetë në moshën e që është që shkisjefte. Shola, kur nuk plokëni. Bahtir Hakulli. Amen. Qka për në të uajtë e ma ofës njëna? Unë e sot erda se të njufta, e kam edhe shok në Facebook, i këm po dhe gjerime, dhe mu më befasun kjo arhev, kjo është shumë e vlerë, dhe unë e respektoj shumë, se dhe vetë du folklorin qyrë për 7 vjetë, po tapë që ju mërë me folklorin edhe du. Dhe me thonë që vështë dhe që ta që ka i ndëgjumë, unë u befasua, për të mirë. I urej vështë shëndet edhe dhe të mirë. Goja plumët. Po t'i që valë gjithë. Respekt. Pasajmer, unë po të përlendërej shumë ty, që këta po të respektojnë po, po ti pegjon vetë vetën, edhe pegjon mua vetën, mjë përshtatë se vallohi, sot dobija që në kanë metë këty një herit, adi mi të buhe, kretë me atë veshën e hershme. Kur i të bënë me bia të reja, qëfar dalimi kanë, apo më rësha jo, Valdoha e falimderet që po mund mi përbaluhe nejes pikspari me shnet
edhe muhabetit që po mund mi përballue, se mosha dalon me disa tjera, po mërësha jo. Po, teba si a le edhe na, edhe në s'kam ku iki, po jena pak matri. Po sa t'ju kem, sa t'ju kem juve ma përbara, na dok me pak matri. Po deshta, me thonë me këto, lumja i lumi që i ndërën vjetrit edhe që ata kontribusi. Edhe e vjetër si di me neze, vëllohet, po do t'vjetër. Bravo. Jumë të si merë, jumë. A, i ko, nuk e gjele, i pak e ko. Nuk deshta me thonë me që to, si që të, s'po thonë që i nisa. Unë të tash lumi ti që mund mi përbalu muhabete se kanë dalim muhabete të rinia, jo, kjo. Letë se koj, jo, të dhengë se koj. Letë nuk i ki. Nuk i kjenë ata që nuk janë këtë botë, zotë ishë përbleft. Na e vonëm një emision të lutat herë, unë e shpesh e këshyri, besom një natë, pa i këshyri emision të mbija, emisionet e mija që i këmbo para 15 vjetën, nuk e lau. Ato humore me basenisi, me basenale, rametlija gjallë, basenale. Po, nështëta po e zgoti shumë muhabetin në atë kuptimin për nostalgjie se po kena mollë, se njerës po na ikin, edhe kësmet nuk do t'ja vanojmë të ti me nipa, që t'a bura, që shjena, t'a bojmë një emision masaj merë. Ja, më zotit, vëzë shola kemi shnirë. Gjemal, kumë shku shumë më bobët, njerë më bobët, më shumë mirë jemë. Po, po, po. Shumë ka bobët. Tani kumë shku më blazni. Da, po, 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 po. Tani kumë shku në gërbet. Të një më shëshni, me krejtë. Shumë bre falendëroj krejtë bre që ata njërëz femeni shvefë si po shumë të shkaj, shakin për me e, po më nërën mu, më respektojnë shumë mu, mu jëmë shumë mirë njësë. Edhe nuk po, du më thonë të është vish për një person. Të është me morë vish person, vish një person. Ti fole këtë publiku që jënje. Valoj Gjemal, valoj Gjemal, qita popull, që kjo është është një shënë, kështë pas një ofte dhe shka se unë së mëjmë ja këthyma. Sa më nërojnë, sa më respektojnë. E ke meritu, e keni meritu. Sa më respektojnë. Keni mjellë. Keni mjellë. Kur në allësh me, valoj kemi sakrifiku shumë, po këshumë pas për kanë. Alhamdulillah. Popti se ka harrojnë. Jo. Ta shë di si s'kanë kurfar interesi për mje. Ja, ja, ja. Ku të më shojnë, ku të më shojnë, pa në alë më më përshëndit, për mje të këpravojnë për zveti, pasha zotën, vë zotë ishë përblefë, se i falenderoj gjithë. Shumë falenderit dhe për teje. Gjithë i falenderit. I falenderu më qërë gjithë mojë. Shumë falenderit dhe për Ramet Live, që kanë dhonë një kontribut në popull, edhe kanë dhonë një histori një historit që lekte ka ndonën, edhe sot që ajo të manë tyje, muë, ato, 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 kretë gjithëve në marë. Falemdire shumë. Sharqet Gjoshi. Unë dhe Gjemal. Ty sot, sytës të kanë nërë, pak të u përllot, sonë të peshaf, po shala e nash-nash, e ki familjen mirë, edhe ty këtu, vetëm edhe që të pyti dhe të apoj rrëthë arhivës të onë. Kë punë e jotja nuk o lidhë me interes, a këshit kasetën pazar, jo, kërë? Këmë posë ofertën të intremi i markë me shitën kasetën originalin, po se këmë dhoha, asë nuk e japë kërë. A është e vërtit, për ca i merë, se më tha jem dëshmitarë. Jem dëshmitarë për ta, thashë se kë e ka nga masë e pësëtëve. E ka dashtë. E ka posë në gjinje, e ka deshë. Për interes se gëmës. Për interes me shku, me thonë, qëkoj ti marë ti qështë e shesë në pazarë. Qashtë, bravo. Ato si ka morë. Bravo. Po i ka morë miru që shtu për ditën e sotit. Bravo. Edhe për pasarë se sa do të vinë, kur dënë, kënë dënë marë më ngu, që jam mërë menë, ja vjerën në gëtë të shërqë të gjushë. Të shërqë të gjushë. Me janë nëllë, si janë nëllë, kërkuj më ngu, t'ilëshoj, e që ato përdo me thonë që jam dëshmitarë për to se kur në pëzorë se ke po këna t'u ishi trapa. E bra, jo bravo, po ta shëllata që e ndalë për i dare, po ti e kur marakli i vetë vetës. A gëtëzoj me shtu veç t'i shkash. Hajde. Unë edhe ta që i kanë
dhe më thonë i kanë shumëzua trokët e. Ani. E janë marrë me të ujë, kanë pas një profitur vetë, kanë bo mirë. Ani kanë bo mirë. Se në për kërit ku jetojnë shqiptarët, kongët e kongëtarëve të mirë janë. Qashtë. Aty janë bitesis, aty janë kontrelovësi, aty janë tirët e tirët e mosgjosën. Qashtë. Po pra, ajo ku një ushqimi, aty një njerëzve dhe një smadhimi folklorit. O shkip, o shpërnda. Po, e shansa të përmi në kohën si anodike ku. Po, po, po. Kur vitin e por, mas bombardime, në kerjum kohë. E në gojësha do zhvillën një ura i ka posë lojë me Shqip. Po, do që villën. Po. Tha, si mas gazetes Washington Post, tha, po shkru në sot. Po. Tha, me dy vlera komptore që i ka punë, shqiptarë, tha, së t'i ka aste një punë, punë në botë. Në botë. Cilat janë? Kanuni, lek dugazinit edhe folklorit. Edhe folklorit. Në burën dhe tha, lakmija kanë krejtë bota. Në dymi hyre, në hyre. Në dymi hyre. Lakmija ja kanë krejtë bota për të dy kapitale që i ka, ta, publikus. I ke thonë dy fjallë, të mund shka i kënë dëgjue, edhe fjallë të vërteta, jenë vërtetu gjithë herët e kombi ju. Në pështeta në gazetën me amen, po, Washington po, Post i Amerikës. Po, po, po. Apeloj. Po. Të kodri. Krev ka kamerat. Të kodri. Apeloj, qashtu. Të këtar më profesore të këtirë, po, historiane, po, dhe ta holumtuaj, jenë cilë arhivat, shumë kove nëzirë për kitë popull, që jonë në folklorë. Ka, shumë e vërtet është, është apeli mirë. Po, nuk janë, absolut, nuk kanë interesim për kitë punë. Ta është ty ty... E ta është falenderaj tyje, ja, po, se du, duhet me mojë, mes me dje, ky lirë komtare. Faleminderit edhe juve që keni punuar, keni kontribuar. Na po e shpalosme kontributin e të tjerë. Interesim nuk ka, sot për sot, 20 vjetë në punë, nuk u qitë një lek. Për me thonë të angjolli këtë kulturë. Dëtë të mirë anë kanorë, po ishala kujdesi. Qitë drejtim ju. Ishala kujdesi. Qitë drejtim ju. Me përkroj pasë shëqe. Po, po, edhe në përkroj. Pra shëgimia kulturore ka vlerë. Ka vlerë, është shumë vërtet. E vërtet është që institucionet punojnë shumë pak. Ja, po, është. Sikur, a di qysh, sikur na, kër e kini të smut, e lukë të rëzotit, s'ka mu që ka mirëna me to, se s'jam ka mu, edhe pse ka po benon, po, po s'te mu në raton. Shumë vërtet. Këtu e në orsanët, këtu e në orsanët, kënojnë kongë për shambot folkloristike që i kanë kënojnë Salije, Perize, këta burra, i marën i kënojnë edhe të gra. Lije që i kënojnë, po mënojnë tani dhe me ndryshu sa ta e në paraneve. Këtu e lidhë dhe unë ma erët atë që të është... Po lidhë, edhe vjen shumë keqë, po, edhe ta... njëna shumë keqë, sa të kanë për një interes dhe vetin, me tërli farforme, veç të bëjtë pomjën teme të dukë në ekran. E folklori nuk ka doshtë dhe kënë ka kënua, pa një shbrejën, në është të smë ka bëjtë, ka kënua dhe ajë që konë është të pak i gjimte. Pak... Me të fësigurisht, në institutacion e me në ka thonë për shrabë, në kom përshnike më në shmejton edhe me fjonë, nëse së një kënë. Po, sa fmi kënë? 2-4 fmi kam, 2 djele, 2 qika. Ishala me jetë, kënë kini pa e me jesa. Po, që e 2 që kënë që të. Lozën më kanë dhekë, 2 këmë për 3 në akon, 2 jenë dhekë. Që ufshin gjenetit. Amin, falenderës. Na po të falenderojna për gjithë shka sonte që bisedun, edhe po të falenderojmë një miljoje, s'po të thëmë, shpirt në ore për të ajopme, se letra ka njëra është, po për të ajopme shpirt në ore, një miljoje dveçanë për kontributin tënë, Femi Gjoshi, më falë. Shefqet Gjoshi. Shefqet Gjoshi, për këtë kontribut dhe për këtë kujdes që e ke rujt edhe po e rund folklorit edhe traditës tonë. Tash, për fund, dhe t'ja vlëmë radhen këngëtarë dhe sante. Ma këni dhonë një kura, jo, halo me vazhdu, nëse më premton shëndeti. Inshallah. Inshallah, të zërë, të këtë shëndetën, po. Se ju këni dhonë kura, jo, halo, nuk këni dhonë pak, mështrinë, po, është që me dhonë mund... Hënë, kur t'a pashë emisionin, kemi morë kura.